Por, a është vështirë për të krijuar në 1/3 në këtë mënyrë? Është përderisa, është shumë vështirë, përderisa janë të rallë, domethënë artistë që punojnë me portretën plok, është shumë vështirë. Cila ka qenë portreti më i vështirë që ka qenë për ty, për të realizuar? Portreti më i vështirë. Për momentin nuk është se ka portrete vështira. Fillimet e mia kanë qenë, ka pas ato që ka pas më shumë nimiga të dyre ka qenë të vështira. Po kërkesa më e çuditshme? Jo. Sepse po i shohim vazhdimisht jeni me foto, me portrete të ndryshme, të cilat janë kërkuar nga klient apo disa që i ke bën ndoshta edhe vetëm për kuriozitet, po cila ka qenë ajo kërkesa ndoshta më e çuditshme që ke marrë? Kërkesa më e çuditshme, kërkesat më çuditshme ka qenë kërkesa për një aktor për filma për të rritur, edhe ai ka qenë edhe më shumë për fani, kupton? E bë okay. Se bëj, e bëj, se bëj. Edhe e bërë si përfundim. Ma mërë mendja që ishte në këtë sektor prej kur fillua që ishte në fillim. Po, gjithsesi ti i shkreti plotson kërkesat, kështu që s'ke fajnë në punë të mes. Do të plotësh të gjitha. Pa tjetër. Ndërkohë, ajo që së fundmi është bërë shumë virale, është portreti Messi që ishte kryefjale mediave botërore, rrjeteve sociale, fansave të futbollit, që nga botërori dhe ndeshja e fundit me Francën. Është pritur mirë apo jo? Po, goxha mirë, domethënë, nga që ka qenë botërori edhe fansat e Messit, Argentinës, po jo vetëm, domethënë edhe nga palët tjera, skuadrat e tjera, domethënë tifozët e tjerë kanë prit goxha mirë. A shtoj kjo këtë tregun e sportistëve për të ardhur, ka njerëz që i kanë qejf lojtarët dhe deri në atë pikë saqë edhe ta bëjnë portretin se jo. Shikoj, nuk është diçka shumë e vështirë për shembull sepse në flok portreti bëhet edhe mund ta marrësh 2-3 ditë i ikën ose mund ta heqësh direkt moment. Sepse është më mirë ta bësh flok sesa ta bësh lëkurë, e kupton? Ka njerëz që po i bëjnë tatuazh lëkurë, kështu që më mirë bën flok edhe e kalon atë. E ka përkohësisht edhe e kalon atë momentin që ka dëshirë me bu. Është në xhaba më zgjidhje lehtë në flok sesa në lëkurë mendoj. Tamam e përkohshme ashtu. Po. Ndërkohë, ti aktualisht ku ndodhesh me punën tënde? Ku i realizon gjitha këto? Aktualisht unë kam studentimin në Tiranë. Edhe aty i realizoj domethënë punimet në flok, kurse punimet në krip pastaj kam studentime që ndodhet këtu ku jam për momentin në shtëpi. Sa të kanë ndihmu gjitha këto punimet, themi, më ndryshme, portretet e realizume në promovimin e punës tënde, sidomos në rrjetet sociale, themi ashtu, ku është një mënyrë shumë e mirë tashmë që përdoret për me e shfrytzuar si lloj marketingu? Me të drejtën më kanë ndihmu shumë për hapjen e emrit tim, sepse momenti që ai shef dikë që bën një portret të plot, ai do futet të shikoj profilin.